Bakimi Rosi kandidoj për Asamble Komunale të Junikut në zgjedhjet lokale të 22 tetorit. Por nuk mori as një vot të vetme. Madje as vete nuk e votoj ditën e zgjedhjeve. Ai nuk është atruar për këtë rezultat, as në mbarvajtje në procesin zgjedhor. Miroci tregon edhe pse nuk ja dha vetës votën. Dhe ku kanë fillimin materiale kam në tam, po këtu në zyre pak e bon asgjë dhe mua ka certifikuar jam në jam dhe më kam jetë edhe jam në jam aty. Ti ke lëgu për grup? Vetëm për grup. Edhe me votu ke votu për? Edhe për grup kam votu. Edhe për grup kam votu. Gjithë energjinë e tij në fushatë shpenzoi duke kërkuar votë për gruan e tij, Gjyle Mirocin, e cila mori 34 vota. Atë kisha probleme me njerëz, se veshin me kam në votuar. Ai çdo herë kur kontonë ka unë ka pasi vetëm ka lëvoj për grup me për vota, që si nevojë më vaçi të vu për grup. Dy kandidat për asamblesë pa asnjë vot i kanë mbetur edhe nismës në Gjakov. Edhe kryetari kësaj dege ka një arsytim pse ka ndodhur diçka e tillë. Nuk kanë marrë vota, ata jenë të rekë ma herët, jenë të rekë prej në kohërës zgjedhore, për arsye familjore të ndryshme, njerë i ka u thupë në Gjermëni, ndërsa tjeti për arsye të ndryshme, por e shvegjerosë një falendrej familjore të tyre, rrethën e tyre që e kanë bështet nismen për Kosovën dhe kanë votu për kandidat tjetë që të kanë qenë në kohërës zgjedhore për kryetar komunal në Gjakovë. E këta nuk janë të vetmit asamblejës që morën 0 vota në zgjedhjet lokale në Kosovë, madje numri tyre është goxha i madh. 135 kandidat për asamble nga të gjitha subjektet politike, po del që nuk e kanë votuar as vetën e tyre në këtë garë në zgjedhjet komunale të 22 tetorit. E zëdhënësi KQZ-s Valmir Elezi tha se nuk e komentojnë këtë situatë, vetë se afati për ankesa në PZAP është deri të premtën ora 12.